Skënder Kacdedja, sot pjesë e rrethit të klientelës së Erion Veliaj dhe Rakip Sulit, është kapur duke përfituar në mënyrë të padrejtë fondet publike në bashkëpunim me Xhelal Mzion, ish kryebashkiak i Kamzës dhe sot deputet i Partisë Demokratike. Disa javë para se të largohej si kryebashkiak i Kamzës, Xhelal Mziu kishte piketuar një tender me vlerë 400 milion lek për kompaninë e ndërtimit Kacdedja me NIPT K5-17-12-01-7A në pronësi të Skënder Kacdedjas. Objekti i tenderit ishte ndërhyrja në disa rrugë në Kamës. Tenderi është denoncuar si korruptiv në Komisionin e Prokurimit Publik nga kompania Shëndelli në pronësi të Yzedin Bozhajt, një klient në kufit të oligarkut që përlan paratë publike me tendera të dyshimt, madje duke tejkaluar edhe Kacdeden. Në korrik të vitit 2019, Komisioni i Prokurimit Publik ka rrëzuar si të palishëm tenderin ku fituesi ishte shpallur Kacdedja. Në vendim thuhet se në rastin konkret KPP konstaton se me anë të veprimeve dhe mosveprimeve, autoriteti kontraktor në mënyrë të hapur ka shkelur parimet e zhvillimit të procedurave të prokurimit publik. Komisioni i Prokurimit Publik konstaton se rivlerësimi i procedurës së prokurimit në drejtim të kualifikimit të ofertës operatorit ekonomik Kacdedja SHPK është kryer në shkeljet afateve të ankimimit administrativ, lidhur me sa më sipër. Komisioni i Prokurimit Publik gjykon se me kualifikimin e operatorit ekonomik Kacdedja SHPK, autoriteti kontraktor Bashkia Kamës ka vepruar në tejkalim të kompetencave të tij. Pas këtij vendimi, disa ditë më pas, Bashkia e Kamës u detyruar që të lidh kontratën me kompaninë Yzedin Bozhajt për tenderin në fjalë. Gjithsesi, në shkurt të vitit 2021, Skënder Kacdedja bashkë me një tjetër ujk tenderash, Ded Malutajn, kapi një tender nga Erion Veliaj me vlerë 5.3 milion dollar për ndërtimin në kombinat, sipas burimeve të rezervuara. Nga ky tender janë ndarë të paktën 1 milion dollar mes rrethit të korruptuar të Veliajt dhe dy klientëve fitues. Kacdedja dhe Malutaj kanë marrë edhe dy tendera të tjerë të dyshimt nga Veliaj me vlerë rreth 1 miliard lek për ndërtimin e shkollës Pajam dhe Kopshtit Gurr, pesë tendera të tjerë për ndërtimin me vlerë miliona euro. Kacdedja i ka marrë nga Veliaj në bashkëpunim me Nduekolën dhe Urim Pepën, pjesë e rrjetit klientelist të rilindjes. Skënder Kacdedja është ndërruar edhe në klient i kryebashkiakut të Kamzës, Rakip Suli, një nga zyrtarët më qesharak dhe abuzues në vend. Edhe pse në Shqipëri ka me qindra kompani ndërtimi, Rakip Suli i ka dhënë pa konkurrencë Skënder Kacdedjes tenderin për ndërtimin e rrugës Fari Ramadani pas Kuqan 2 me vlerë 170 milion lek, ajsa fondi limit. Një tjetër tender të dyshimt, për cilin ka patur edhe ankesa, Kacdedja e ka marrë për përforcim banesash ekzistuese në Kamës me vlerë 130 milion lek. Ky grup është vetëm një pjesë e rrjetit të njohur tashmë që ndan paratë publike me pushtetarët e korruptuar përmes tenderave dhe koncesioneve korruptive. S'pak mjafton që të ndjek paratë para dhe pas procedurave për finalizimin e një tenderi për zbuluar fije të korrupsionit, sekserët, komunikimin, kodet dhe mekanizmin e vjedhjes. Në raportet e fundit ndërkombëtare, Shqipëria renditet si vendi më i korruptuar në kontinentin evropian dhe mes vendeve më të korruptuara në botë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.